Bëni si burr, bëni si burr ato klajt. Pra thuaj shama historia vërtet nuk ka problem dhe, në qoftë se jam gabim. Rëp si burrat ka thënë pasha Allah, mu të Ata s'futëm, ata s'futëm mbrenda. Ne, ata s'e them dot, unë e ka thënë shprehjen tane, rëp të motrat e familjes që ke thënë, dilo klajt, se ki vjen tek pulla, psikopat si ti. A kupton? Kur para se marr, një minutë para se marr, ke thënë, u shok, Shi se duke si ishte edhe një tjetër. E kanë dalë edhe një tjetër, mas një tjetër. A e njoh, a e njoh unë atë djelt? A e njoh? Nuk e njoh. Po nuk e di më pisha, e njoh se njoh unë di që mu prava në besë, pa ditë prava në hanxar. Ke qenë larg me mu, je sha, je sha me djalë huj, i ke thonë djalit tuj, hajde. Që kam sha, unë bandit, mos vazhdo prapë bandit, se po vazhdo e prapë të modifikosh, e ke ma gabim më bish, më ka shajt ai pari me familje, unë thash kam punë me Shkodranin. Dakor. Bro, bro, unë unë kam këtë live të shkarkume, nuk ka si dhe problemi. O bandit. Dhe di që s'ka bën. Ja ka shajt ai, nuk kam shajt unë. Nuk kam rënë qaf, nuk ka problem. Ti ti ke fut traka më ka traka të njerëz me atë histori, unë nuk e di se kush ishte një prej atyre traka të njerëz me atë histori. Unë gjithmonë të kam thënë mos shaj njerëz, unë gjithmonë të kam thënë mos i shaj njerëz, gjithmonë. E, aha, ka një po po them ato njerëz kanë rënë qaf, po them unë kam shajt atë njerëz, kam pas punë me to. Gjithmonë ti kom muhabetet me njerëz, gjithmonë të kom... Po, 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 ti kemi, ku më nëve unë me myllë muhabetet. Banditi s'ka prej asnjë njeri kur më besi, e di shumë mirë, vetë ke dashur... Okej, okej. Po bro, vetë vet ke dashur... Zoti është i madh, ta di se rob kam besu, po se kam mënu Zoti është i madh dhe po të them unë që as nuk kam faj, as nuk kam asnjë lloj gjëje. Po mos u mundu me nxjerr keq para publiku se nuk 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 ka nuk ka gjë mirë kjo. Ti e di se të mora në privat ta shat dojnë zemra atje më çdo bish. Rob të bandit, ke rob të bandit, kom ne që aty si burrat, e pash hanxharin, e pash... Ta do të zoti, po nuk, nuk të kom I pash hanxharit, i pash gjitha si ishte kush të mashku stu shqiptar në Londër kishte hik me vrap, kurse unë ju kam thënë Gjuni o pidha same, Gjuni... Klajt nuk kom asi bërë Gjuni o Klajt, pse ka troshti me milejnë? Gjuni o pidha same, Gjuni se unë baj edhe hanxhar edhe dajak. Po pse ju dole, pse ju dole jashtë njerëzve më Klajt nëse nëse të pravon besë, si të pravon besë, pse ju dole njerëzve jashtë ja ju thu njerëzve hajdeni ja u trego vendin, ç'faj kam unë më burr? Më thuj mu çfarë ka çfarë faji kam unë kur del prej asaj dhome ju thu njerëzve hajde, hajde dilni, hajde ju shifsha motrën. Çfarë faji kam unë o Klajt? A të nxora unë jashtë? Prap, si prap, o bandit, i ka bandit, se mundosh më nxjerr keq më prap, o bandit. Shi tani, ti prap të mulu mund të më shkoj. Po ri o bandit, se më ke prap mbes, o bandit, më bro, a do kështu trosh o bandit, prej te kam hangër ato o bandit. Se më çan jam prek që 2 vjet në Londër o bandit, po i mbes më vëlla. A deshte më ardh live me shajt njerëz më Klajt. Po i ko bandit, le këto pa, o bandit, po rri se nuk del Më njohin njerëzit më o bandit, se a din që unë jam djalë i drejtë, jam i drejtë për drejtë, ashtu më modifikoj historia në bir. Mos bo kot o bandit tani, do me më qitë keq, ose do me të qitë keq, o shok. Dakor? Që se ka pas një që do të së në TikTok isha unë o bish, edhe pse s'më ka pas njofti mu. O bandit, po rri tani. Do me të qitë unë keq. Unë krejt i qitë keq ti jo, o shok. Dhe hajde shërom krahun ti, a kupton? Hajde vem krahun të reziti mua dhe s'kam punë as me ty as me asnjë, s'ka rëndësi. I kam fal edhe dy han, edhe tre hanxhar po i fali, vari kare. Po hajde më shëro krahun më bish, e fytyrën. A kupton? Hajde më shëro krahun e fytyrën e në unë nuk i ma bet. Pastaj kismet zotit. Hajde më shëro që të krati mu, a kupton, të vej dorën në terezi edhe... Po jo më qa burgu, burgu, unë them, vi krahun në terezi më shok, a kupton, më që rregulloj krahun mua në kam maru puna. Qa burgu. Pranoj pak rëp, se kush është ki më bish? Në ore qoje në burg mos e dhimset fare dhe. Po jo mos e po më shëro dora, pse ta qenë burg më shumë, ndoshta më shëro dora, bish, qa burgu. A kupton, se dhe... A kupton, ndoshta më përgjigjet më shok, si burrat, shëro, shëro dorën e kaq. A i merr lekët atina, e merr me dhunë, a pagu doktorin, a vret doktorin, më shëroj krahën mua, di banditi tani o bish. Unë s'kam qejf ta fus në burg. A kupton, s'kam bo vetë 15 vjetë, Edhe kur isha në rrugë që e merja policinë, e merja që të më gjeshin një shtëpi, që kërkoj justifikim në gjithë shtëpia, se fleta një vit e gjysë në rrugë, se kush e mjek unë të policia më ka shkatru jetën. Dakor? Qite ftyrë, thët. Po pse do në më kap meme dhe me ftyrë tani? Pjesa këte e shok, pjesa këte më ka kap atë qitë, më ka hedh një gjanë shaj këtune, edhe ma kam nxi. A do në bërë shefin Mozës tani jo? Që e të bëro, po nësë në gjithë se kam më bishë, për zotin. O, të mija ato që gjytë me angja, po bini që telefon thjo, se kam këtë gjërat të mija, a kupton, kam çështjet e home office kam letrat që kanë ardhur, po të pak të mbi qatë telefon. Unë ma pas ty që këta rregulloj të pak, se kam çdo gjë aty, kam numrat e telefonit. Paktën, po qenë ato çuna aty, më bini qatë telefon paktën, lene me që ti ku e murë. Po po sa kisha telefonin në dorë më vëlla, ku mra më anxhar, mra telefonin në tokë më bir, se po bëja më anxhar, po bëja Dhe në ftyrë, thëtë, dhe në ftyrë.